Nëse kryeministri Kurti kishte vendosur ashtu siç thotë ti, dhe këta nuk kishin ngutë. Se po reagimin e zotit Veliu. Po, po, zoti Veliu e tha të vërtetën, ai e tha që unë nuk jam I autorizuar që të negocioj çështet e tilla. Dhe kjo është e vërtetë, unë nuk kisha ndonjë autorizim. Thjesht ishte përpjekje imja private. Por unë jam si I bindur se po të pranon të zoti Kurti, ndoshta situata do të rishikohet. Unë do ju bëja ftesë deputetëve për një pauzë, për një hapësirë kohore që edhe I herë të bashkëbisedoj me kryetarin, me zotin Mustafa dhe autoritetet e Kryesisë Lidhje Demokratike të Kosovës, që pasi që është rishiku vendimi I zotit Kurti, a kemi hapësirë që ne të vazhdojmë mandatin tutje.